Kultivimi i duhanit është një kulturë e vjetër bujqësore dhe një ndër veprimtaritë dhe burimet kryesore të banorëve të krajës. Kraja ka një vegetacion mjaft të pasur, me e rëndësishmja është se produktet që prodhohen në kraj janë 100% naturale. Kushtet klimatike dhe tereni kodrino-romalor me pak tokë punuese kanë ndikuar që popullësia të ketë kulturë bujqësore kryesore kultivimin e duhanit. Këtë vit, rendimenti është i lartë, fal kushteve klimatike që kanë bizotruar. Para 10-15 vitve, nuk e di se kur është fik puna, si kanë punu në punë shtetit, merrem me bujqësi, sidomos drejtimit, kultivimit, duhanit, ma shumëtit. Sepse këto e kam paramenua edhe e kam parapo që im del logari të merrem me prodhimin e duhanit. Saj Gjoni, nga fshati Blac, është një prodhues i njohur i duhanit. Në parcelat e ti, këte vit kam bjedh rreth 22.000 fije duhan. Këte vit të gjitha punët rreth kultivimit të duhanit i kryen me familje, në munges të fuqis punëtore, që rëndom është nga Shqipëria. Po nuk muj me i numru o korë, por dhe ko ka 20.000 fije duhan. Kjo do në punë? Kjo do punë, duhen shumë punëtor, se prodhi puna duhanit fillon që prej shkurtit, mjeljes rasadit, edhe deri të tharmja finale deri ko fundi shtatorit. Varet prej kushtet atmosferike, po me keni thot, vjen ma parë. Me pas treshër atmosferike shina, ma vonë. Dohoni duhet me pas tradit ai që e prodhon. Dohoni njerë duhet të vilet kur piqet, si kur se një pemë që nuk ashtë e pjekun, nuk ka shije. Edhe dohoni në tokë, ashtë i gjelbërt, ashtë i jeshel. Ky fillon gradualisht pe fundit të zvërdhohet. Nga dal, vile një gjellë, dy gjellë, tre gjellë, as një, por do të me keni angazhuam gjithmonë rrëth ti se ka punë. Vite tjera kemi pas punëtor nga Shqipëria, disa kanë ulltua, disa kanë banu dhe të të unë, kështu që kam pas nim, nuk jam lodhë. Me gjithë se e kam prodhua këtë sasit male, nuk kam pas lodhje si kurse këtë vit. E kështu si vitin e sotit, tashit, jenë angazhuat gjithë antarët familjes edhe jemi lodhë. Une në fillim i këshillaj antarët e familjes që nuk mund të mërim, por e vendosme. Ta vem tokë, tjetë aty, qka të miret, miret, qka së miret, rët, shkoj dam. Procedura e cila do një kujdes të veçantë është tharja duhanit, procedura e cila bëhet në sera të ndërtuara enkas për këtë punë. E rëndësishme është që gjethet e duhanit të vjelen të pjekur, pra kur fillojnë të zverdhen. Për momentin, në vijim është vjelja dorës së tretë të katërt të duhanit, gjeqësisht të cilësisë më të mirë të rendimentit. Dallohet nga kvaliteti atë çka ceka dhe më parë, se pema e pa pjekun nuk ka shije. Dohoni i pa pjekun, e bajnë një shembull, se kjo dohan, gjellë dohanit, është vjellë, në fazën e pjekurisë. Kjo e ka në gjyren e arit. Kjo është rallë, jo se do me vlerësuat punën time, por merru me shumë kohë edhe si me ka urë se me thonë, si më ka ranë dërmën që në fëmini, që do të vijë koha me siguri më marrë me këtë prodhën të ri. Se dhe të vjetrit, prindit e mi janë marrë me prodhimin e duhanit. Ai me kultivimin e duhanit, ka rritur të shkolloj tre fëmi dhe të ndërtoj shtëpi dhe të gjitha kushtet e nevojshme për një jetë më të mirë. Kjo është një prodhim që kena jetuëm e te. Jemi ushqyë, jemi shkolluë, edhe pe e vazhdoj edhe unë tradit në për mes ti dohonit i kam shkollua të tre fëmijët.
ka leverti, por ka dhe pun, duhet fuqi punëtore, duhet një sasi e male, se ti e fjeton në shterin e vetë, kur dash në treg, që se trafton, se dohoni ishtë, dohoni ishtë indishim, si thamë edhe ma parë, pjesa e fundit ashtë e dopt, a i ka shije tjetër, pjesa e mesit e dohonit, pi majes e derin të fundi, pjesa mesit, ashtë si kur se zemra bastanit e amile ka shi e tjetër. Plehet kemike ndikojnë shumë, stërpikje ndikojnë shumë. Unë shpenzimet gati më të mëla i shpenzaj në plehen organik, se e blej, kafsh nuk mujtë në bajmo, s'kam fuqi punëtore. Fuqia punëtore paguhet, nuk punojnë nëse nuk i atë prezent, ata punojnë punë shkeleshka, diku qesin shumë, diku pak e një. Kultivimi i duhanit ka një procedurë, nga mbjellja e farës, deri tek vjelja e cila bëhet në disa faza, ku vilen gjethet e tharë. Fillohet rasadit mille diku në fund shkurtit, pritet rasadi, duhet më bo 15 cm rritja ti, vehet në tokë, si me thonë me një shkap, ujitet me një sasit vogël të ujit, derit të rritet, hinë mandej prashitja, mandej vjelja, ka punë non-stop. Sa meret populata krajes me kultivimin e duhanit? Populata e krajes, muj me thonë, aj që meret që do me punua që punon, 100%. Ska me dhe shka tjetër. Puna shtetit është fikë. Në krajen tonë kanë ekzistuar dy se përmarje. Ka ekzistuar si përmarje Shërbeles, ka ekzistuar si përmarja qep dhe puc të kushuc, aty kene pas punësu me më base 3-400 veta gra. E aja është një përparsi e madhe, kur gjitho shtëpi i krajet e ka pas një antartë punësuar. Dhe me thanë kushtet për egzistenci ka pas sigurume. Satë nuk jena të sigurume, pi punës shtetit, vetëm punës private, punës bujësis. Po e prapa është e mete krajës që s'kene ujësilësit. Satë të jo felenderua teknikës ka dalë maqina me rrymë, kështu që mërënda një oret i grinë rrëth 20-25 kg. Por prap, edhe jashtë një emet për krajës, se ka një sasit malë e dohonit, edhe kena vetem një person që në ndihmon neve, jëse në mërtholla, por në ndihmon. Këto shifni që s'ka asnjë njeri, asnjë zonë njeriot nuk njihet. Para 20 vitet e kalume, këtu është mu shko mbi fëmive, që kanë në shkua 15-20 nëzansa pe këtu hitë në Strasë Gjener. E sëtë nuk e kena vetëm një fëmi në shkollën fillore të në fshatë. Ky person, pa dyshim, mund të jetë një model i mirë për të gjitha ta që posedojnë të pune dhe nuk mund të gjenë pun të regullt, pa marë parasysh ku jetojnë nga bujësia. Mund të jetohet dhe të përparohet.